Pavarësisht ndalimit të grumbullimit për shkak të situatës së koronavirusit, protestuesit pro-demokracisë u mblodhën në një qendër tregtare dhe nisën të hedhin slogane dhe të thërrasin: "Shlironi Hong Kongun." Protesta e ditës së sotme ishte për shkak se qeveria kineze njoftoi të njëjtën se planifikon të miratojë një ligj të ri të sigurisë kombëtare në Hong Kong, duke anashkaluar legjislaturën e qytetit. Mbi 200 ish zyrtare politikan nga gjithë bota firmosën një deklaratë të përbashkët, në të cilin kritikonin vendimin e Kinës. Ata e quajtën këtë vendim një shkelje të autonomisë së Hong Kongut, një shkelje e hapur e të drejtave dhe lirive të njeriut. Forcat e policisë së Hong Kong, të pajisur me maska mbrojtëse për mos përhapjen e koronavirusit, kanë përdorur gaz lëcielës dhe spray djegës për të shpërndar protestuesit pro-demokracisë, të cilit ishin të shumë në numër. Protesta e ditës së sotme ka qenë më e madhe e mbajtur që prej fillimit të pandemisë së koronavirusit. Që prej fillimit të protestave pro-demokracisë vitin e shkuar, mbi 8300 protestues janë arrestuar.